tekst kemi diskutime edhe për 30 tani vetë, mos ta bëna. Nuk po bëhen. Faleminderit kryetar. Është me të ardhmë mirë me i pa numrin e ministrave kaq të madh sot këtu prezent, po kishte me qenë mirë që edhe kur t'i kemi pyetjet parlamentare të jeni po ashtu në numër të madh prezent dhe të na përgjigjeni. Po është për të përshëndetur kjo prezenca juaj sot. Edhe unë detyrimisht sot duhet të ndalem patjetër në ngjarje të cilat e kanë karakterizuar 100 ditën të qeverisë Mustafa. Ndërto është shpërngulja e qytetarëve nga Kosova drejt vendeve të BE-s, e cila po ashtu u potencua edhe nga shumë parafolës këto, marrveshja e arritur me Serbinë për drejtsinë në komunën e Veriut, protestat si shkak i fyerjes të bërë me deklaratat fyse nga varësit e kryeministrit Jablanović dhe duke vazhduar pastaj me atë të Stavilecit. Mos realizimi premtimeve nga të dyja palët gjatë fushatës, mos rritja e pagave, protestat e ndryshme, kolapsi dhe skandalet në sistemin e drejtësisë, mos siguria në vend dhe vazhdimi i krimit të organizuar, korrupsioni, skandalet nëpër fakultete me diploma false, skandalet në shëndetësi. Këto janë disa nga dështimet e kësaj qeverie të cilat do t'i elaboroj pak më gjerësisht. Të nderuar qytetar, jeni dëshmitar që me njëherë pas lidhjes së koalicionit dhe dëshprimit të cilin e solli ky koalicion LDK-PDK tek ju, po ashtu edhe ne jemi dëshmitar të një egzodit të popullatës sonë drejt perëndimit. Me mira qytetarët u detyruan të largohen nga Kosova, nga vendi ynë 16 vite pas luftës, vetëm për një jetë më të dinjitetshme, për një jetë më të mirë ekonomike, për një shkollim më të mirë fillt, në kërkim të gjitha këtyre dhe shumë e shumë kushteve të tjera të cilat kjo qeveri nuk mori mundin të siguroj këto, por as që deklaroj për popullatën tonë e cila imboshte çdo natë autobus drejt Serbisë. Marveshja drejtësisë, marveshje totalisht e papranuar dhe si e tillë bën diskriminimin e të gjitha minoriteteve të cilat jetojnë në veri. Marveshja e cila edhe një herë dëshmon ndikimin dhe ushtrimin e Beogradit mbi autoritetin e vendit tonë dhe me këtë miratim ka marrë dhe mbas kryeministrit të vendit tonë. Protestat e cilat u bën për arsye të fyerjes që u bën nënave të Gjakovës nga ish-ministri sërb dhe të cilit dhe me të cilin ju qytetar e larguat nga po ky kabinet qeveritar dhe jo kryeministri, se po të mos ishin ato protesta, ai do të ishte sot ulur së bashku me kolegët e tij këto, ashtu siç është ende në detyrë ministri tjetër që hiç më pak nuk la dhe ky pajfyr nënat, motrat tona duke ju bërë thirrje të mos lindin fëmijë e që deklarata të tilla të nderuar janë dëgjuar vetëm në regjimin e Miloševićit dhe që në bie në kundërshtim me deklarimet e shefit të tij, i cili ju kishte premtuar kur ishte kryeministër, që secila nën që do të ketë një lindje do t'i takojnë 300 euro, pra edhe një premtim i cili kur nuk është realizuar. Të nderuar qytetar, ju jeni dëshmitari këtij kabineti gjigant e që vetëm në shërbim të qytetarëve nuk është, po e them këtë pasi që jeni duke i parë veprimet e tyre që asnjëherë nuk shkojnë në drejtim së paku të disa realizimeve të premtimeve të cilat janë bërë gjatë fushatës. Ata jo që nuk po i realizojnë ato premtime, ata vetëm që janë duke e rëndu jetën tuaj me politikat kinse të planifikuara mirë e të cilat as që janë përmendur në fushatë. Këtu vlen të përmendet mos rritja e pagave e cila po ashtu u potencuan nga shumë parafalës. Kollapsi, skandalit në sistemin e drejtësisë në të gjitha nivelet. Ju lutem, ju e keni parë këtë situatë dhe e dini që e kam ngritë shumë herë. Skandalet, gjendja rënd në këshillin prokurorial, në prokurorinë e shtetit, gjykatën supreme, në gjykatën e apelit, definitivisht është tmerruese dhe alarmante kjo gjendje e sistemit të drejtësisë këtu tek ne. Skandalet në misionin ndërkombëtar, i cili është thirrur për zbatimin e rendit dhe ligjit këto, ai e Ulexit, ku raportohet se si ndërkombëtarët janë të kapur nga vendorët dhe ku marrin vendime për linçime të qytetarëve, vetëm se ju kanë dalë në rrugë dhe po jo azën rrugën. Dhe normal, kjo qeveri hesht. Jeni dëshmitar të vrasjeve të përditshme dhe askush nga policia apo edhe nga ministria, konkretisht zoti Hyseni është dashur sot të japni deklaratë për këto ngjarje, nuk dalin dhe të japin një shpjegim se si është ardhur koha që për një shumë të vogël vriten qytetarët dhe jo po flesni për një program qeveritar këtu, ju lutem. Pastaj pasojmë me skandalin në universitet,
ku nuk kanë të ndalura punësimet jo të rregullta, skandalet me falsifikime të diplomave e shumë e shumë skandalet e tjera. Po ashtu vlen të përmendet edhe sektori shëndetësisë, skandalet po në këtë sektor, ku duhet pa tjetër prafti përmendim keq përdorimet me stenda, keq përdorime nga ana e mjekëve me mashtrimet dhe regjistrimin e kujdestarive, mungesat e barrave esenciale, mos realizimi i sigurimit shëndetësor, e ku nga ministri së fundmi është thënë që nuk do të ketë sigurim shëndetësor. Partneri juaj i koalicionit gjatë gjithë fushatës ka propaganduar dhe mashtruar gjithnjë në emër të votës, zgjedhësin e tij se nga prilli do të bëhet implementimi i sigurimeve shëndetësore. Ju në programin e përbashkët qeverisës keni miratu këtë premtim duke u pranuar si të implementueshëm, për them këtë kushtimisht në qoftë se fare keni debatuar për këtë premtim gjatë fushatës. Tani si pas deklarimeve tuaje të fundit, ju e demantoni këtë dhe thoni se kjo do të mund të bëhet mbase në vitin e ardhshëm. Edhe në këtë nuk keni ndonjë optimizëm të bendshëm se do të realizohet. Logjikisht si partner i koalicionit, keni pranuar logjikën e kontinuitetit të reformës në shëndetësi dhe implementimin e ligjeve të aprovuara 2010-2014. Deklaratat e fundit dëshmojnë një mosvazhdimësi të këtij kontinuiteti dhe premtimin tuaj të partisë tuaj të LDK-s për shtim të buxhetit për shëndetësi gjithashtu. Ku mbeti ai buxhet? Pse po mashtroni popullatën se keni numër të mjaftueshëm kuadrësh, sidomos menaxherësh që kanë përvojë në përpilimin e strategjive implementimin e sistemeve shëndetësore, kuadro që kanë shijuar, jetuar funksionimin e shtetit të mirëfillt, shkurtisht SHEP, që e njohin mirë funksionimin e sistemit bashkohor shëndetësor. Pra po ju pyes, a do duhet dikush të japë përgjegjësi për këtë mashtrim të radhës dhe deri kur do të vazhdoni me këtë avaz të mashtrimit të mëtutjeshëm të popullatës dhe ashtu të lodhur nga shërbimet gjysmake dhe të papërballueshme për pjesën ndërmuese të tyre. Me çka do duhet të ishit krenar për këtë 100 ditësh? Ju lutem, këto janë vetëm disa çështje që unë ngrita sot këtu, por kishte me qenë mirë të mirë edhe mendimi i të gjithë atyre qytetarëve që direkt preken nga këto dështime tuaja. Prandaj dhash Zoti që të vazhdoni siç ju ka ecur deri më tani dhe besoj që kjo bashkëjetesë e juaja nuk do të shkojë deri në fund të vitit. Faleminderit. Ministri